Fotoja e ditës, Elvana dhe era të zhveshura, Lori si një zonjë. Elvana Gjata, era istrefi dhe Lori Hoxha kanë realizuar një foto nga Valdrin Sahiti ku shihen të veshura me rozë. Ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të zezë dhe mjaft fantastike. Ndonë se Era dhe Elvana janë veshur ekstravagante, gjë që i karakterizon dhe nga profesioni tyre si këngëtare, ndërkohë Lori shihet e veshur më serioze, ndonë se shpeshherë ajo zgjidh të veshje ekstravagante, por duket se nga pozicioni i punës që ka zgjedhur tashmë ajo është bërë më serioze. Gjithsesi, fotoja është pëlqyer dhe ndjekur dhe ripostuar, ndonë se të treja vajzat janë në qendër të vëmendjes e gjithmonë dinë si të bëjnë njerëzit për vete.